So we can start now. A jena krejt gati? Atëherë përshëndetje, mirë se keni ardhur në konferencën për media para 3 ndeshjeve kualifikuese për kampionatin botror që zhvillohet vitin e ardhshëm, 3 ndeshje të muajit shtator që kombëtarja e Kosovës i zhvillojnë përballë Gjergjisë, Greqisë dhe Spanjës, siç po e shehni, me një shtatorit Challandes që do të bëjë një hyrje të shkurtër e pastaj është i hapur për pyetjet tuaja. That was you can do a short introduction. Yeah. We will have in the next days 3 very hard and interesting games. It's not for me a new campaign because we have played against Sweden and Spain, but it's for me perhaps a new start. That means we have had success and now we have had unsuccess. I have to tell things. Yeah. Gjatë ditëve në vijim do të kemi 3 ndeshje, goxha të vështira dhe goxha interesante. Nuk mund të them që për ne është fillimi i një kampanje të re, sepse kuadri i kësaj kampanje kualifikuese tashmë vetë kemi zhvilluar 2 ndeshje ndaj Suedisë dhe Spanjës, por ajo që mund të them është që për ne do të jetë një fillim i ri, sepse vijmë pas 2 periudhave të ndryshme, një periudhë kur e kemi pasur një sukses relativ dhe pastaj një periudhë kur kemi qenë të pasuksesshëm, prandaj ky fillim do të jetë një fillim i ri për ne në kuadër të kualifikimeve. For me, it's time to build again a real team. We must learn anything from Euro. We were not in Euro, and we know why. And we must build one time more una forza squadra for Kosovo with good values. Për mua është sërish koha për të filluar të rindërtojmë një ekip të fortë, për të rindërtuar një skuadër të nivelit më të lartë mundshëm. Nuk kemi qenë në Euro, mirë, po duhet të marrim disa mësime nga Euro, gjithë dim arsyeën se kemi qenë në Euro, por tash ka ardhur koha që të provojmë sërish për ta ngritur ekipin, për ta riformuar një skuadër të fortë, një skuadër që do të ketë vlera siç ka qenë më herët. It's time to find again the good mentality for Kosovo. Unfortunately, it's not a perfect time now with some players because we have some problems with injuries, with COVID, with player without club, with operation, and it's not the perfect situation. But for me, it's always the same. We can see the people with the difficulty. Është koha për të ndërtuar një mentalitet të fortë dhe të dur për ekipin e Kosovës sërish. Fatkeqësisht për ne nuk është koha perfekte për të nisur një proces të tillë, sepse jemi në një situatë jo fort stabile me disa prej futbollistëve, disa që janë lëvizje nga klubi në klub, pastaj disa të tjerë që kanë probleme me lëndimet apo edhe probleme nga tjera nga më të ndryshme, prandaj nuk është koha më e mirë e mundshme, por është koha kur ne duhet të tregojmë, të japim një reagim dhe të provojmë të ndërtojmë një skuadër me mentalitet fitues siç ka qenë edhe më herët. We have followed Euro and we must learn anything. And it's not tactical, it's not physically, it's not technically. It's only mentality. One time more. And if Kosovo don't change now, immediately, the mentality, that means we will have problem. And immediately in the next games. Kemi përcjell kampionatin evropian dhe sigurisht se kemi pasur mundësi për të parë disa gjëra të rëndësishme në atë kampionat evropian dhe ato nuk kanë bëjnë me aspektin taktik, nuk kanë bëjnë me aspektin fizik, nuk kanë bëjnë me aspektin teknik të lojës, por mbi gjithë çka tjetër kanë bëjnë me aspektin me mentalitetin e ekipit dhe tashmë është koha kur Kosova duhet ta ndryshojë menjëherë mentalitetin e vet dhe nëse nuk arrin ta bëjmë një gjë të tillë që ta ndryshojmë menjëherë mentalitetin atëherë kemi kuptuar se do të kemi sërish probleme. And that means
that I will speak immediately, clear and hard with the team this evening on first theory. Dhe kjo në kupton që unë do të flas më njëherë sonte që takimin e parë me ekipin në mënyrë të qartë dhe pak më të ashpër që kjo është ajo që ne kemi nevojë tash, të ndryshojmë mentalitetin tonë. Dhe këtu do të jetë fokusi im gjatë këtij kampi. Question. Pyetje, me që është numër që e konsiderueshëm i gazetarëve, nga dy pyetje janë krijuara për secilin. Po na. Florin Carolli nga Digital, më la përshtypje kur thot trajneri të fillojë një erë të re ose një gjë të re me kontaktin e Kosovës, kur jemi gati në mes të kualifikimeve të Evropianit. A është i sigurt trajneri që mund të jetë trajneri i Kosovës edhe pas përfundimit të këtyre eliminatorëve? You say that we will start it will be a new start for our team in process of qualifiers for World Cup. Does it mean that you are sure that you will be the coach of Kosovo also the next qualifiers campaign? It's not the problem, the next. Football is now. Now I am coach of Kosovo. And I don't think now for Qatar. I don't think result for a qualification for Qatar. I think only to do good games, to play, to progress, and with the team. Now, immediately, next game, Georgia. It's not for the qualification for Qatar in my head. It's only to show what we can do, how we will play, what can do the players now for Kosovo. It's my way now. It's not the qualification about Qatar. It's Kosovo now, next games. Jo, kjo nuk do të asgjë në aspekt për të ardhmen, sepse futbolli nuk është vetëm të ardhmen, është edhe tani, dhe ajo që më intereson mua tani është progresi i ekipit tani. Unë aktualisht jam trajneri i Kosovës dhe prandaj do ta bëj punën për situatën aktuale dhe për ndeshjet aktuale. Nuk e kam mendjen të kualifikimi në kampionat botror në Katar, por e kam mendjen për të shënuar progres, për të arritur nivel më të lartë me ekipin dhe për këtë arsye duhet të fillojmë që nga tani që të tentojmë të rindërtojmë gjitha ato vlera që jemi pasur edhe më herët që i përmenda edhe më herët, por kjo në asnjë formë nuk nënkupton që mendja time është Katari. Mendja time aktualisht është vetëm ndeshja me Gjeorgjinë dhe këtu është i tërë fokusi ynë të duhet të fillojmë të japim shenjat e këtij progresi që ne i pretendojmë që nga kjo përballje me Gjeorgjinë tash. Okej. Përveç mentalitetit që përmendit trajneri, ka diçka tjetër që shqetëson të kjo skuadër aktuale, sepse kemi një mungesë të futbollistëve me minuta, nëse mund të them kështu, sidomos në skush, por në fushove qendrore që disa mungojnë, disa nuk kanë minuta bata. Përveç mentalitetit, e shqetëson diçka tjetër të paktën në këtë aspekt? Except mentality, what else is the problem of team for now? Because we have a lot of players, especially in central midfield, which are not playing with their clubs. So, except mentality, what is other problem of the team for now? It's a different problem. Mentality, or who can play, who cannot play because they are injured, because they don't play in the club. It's two separate problems. If I speak about mentality, I know because I am here since more than 3 years. I know what can give the players of Kosovo, and now I am not happy with the mentality from the team, and I am the coach and I am fight for change. Cambiare di mentalità. You have heard Mancini has begun the first theory now after the unsuccessful Russia. Cambiare di mentalità. And perhaps it's time also for us di cambiare di mentalità. Ndryshimi është problem tjetër i mentalitetit me situatën aktuale të futbollistëve, me atë se kush do të luajë, kush është i gatshëm për lojë dhe aspektin e minutave që kanë me ekipet e veta, por sa i përket mentalitetit, ky është ndryshimi i parë që na duhet. Ka më shumë se 3 vite që jam selektori i Kosovës dhe e di shumë mirë se çfarë këta futbollistë mund të japin, e di potencialin e tyre dhe di se si mund provokoj ata për të nxjerrë më të mirën prej tyre. Është e qartë që jam shumë i panachur me situatën aktuale në këtë aspekt me ekipin, prandaj pikërisht do të jetë fokusi për të ndryshuar mentalitetin. Ndryshimi i mentalitetit në fakt, nëse po flasim për euron dhe mësimet që mund kemi marrë nga euro, ndryshimi
ndryshimi mentalitetit ka qenë pika nismëtare edhe e Italisë, doli kampione evropianet pasi që dështojnë kualifikimet për botërorin e Rusisë. Në teorinë e vetë të parë, në takimin e vetë të parë me futbollisti, selektori i Italisë, Mancini ishte drejtuar me idenë që duhet ta ndryshojë mentalitetin dhe mbase pikërisht në një situatë të tillë jemi edhe ne tani, ndonse nuk jemi në fillim të kampanjës kualifikuese. Le aspect nga digital, po tani pyetje tjetër në mendje, por me që u përmend mentaliteti së fundi, trajneri insiston që duhet ndryshuar. Si mund ta përshkruaj mentalitetin e skuadrës deri tash, nëse ky mentalitet duhet ndryshojë? You are talking about changing the mentality, but in which state of mind the players are now? Which is the mentality of the team now and what we should change for the future? It's not easy, sure, it's not easy. But clear, you know, we have had success, and success sometimes is dangerous for a coach, for a player. And now it's time to find again the values. That's mean the respect, that's mean the work always, that's mean the good mentality in the game. That's mean to be ready to fight for the team, to be ready to be on the bench for the team, to be ready not to disturb the team if you don't play. A lot of little things. To be ready to be here when you must come, and not, for example, oh coach, I cannot take the plane today. I come tomorrow. A lot of different things, and for me, I must be clear, and I can do that now, because, okay, you can dream or you can speak about Qatar. Dream, we can, it's good, it's always good to dream, but to go to Qatar, it's not easy. And for me, I prepare, I must prepare. I don't know if I am the coach in 1 year, in 2 years, I don't know. But now I am the coach, and I must do the best for the future, and particularly perhaps for after Qatar. It's very important, and I must give this mentality, or try to give, because at the end the players decide. Absolutisht nuk do të jetë lehtë për ta ndryshuar këtë mentalitet, siç e dini dhe në gjithë dëshmitarët ne kemi pas një periudhë kur kemi qenë më të suksesshëm dhe është e qartë që suksesi a mund të jemi pak më qetë. Është e qartë që suksesi bie pak rrezik, si pak rrezik dhe kjo na ka ndodhur edhe ne si ekip, por ne duhet provojmë të ta tekalojmë këtë situatë, duhet provojmë që të kthehemi të pikat fillestare ku kemi qenë dikur dhe të kemi vlerat që kemi pas dikur, që ne kuptojmë të kemi respekt, të jemi të gatshëm për të luftuar për ekipin, të jemi të përgjithshëm në sjelljet tona dhe në çastin ndaj ekipit, që ne kuptojmë që secili futbollist duhet të jetë i gatshëm për të dhënë maksimumin në ata minuta sa merr në fushë, secili futbollist duhet të jetë i lumtur dhe i gatshëm të qëndrojë në bankë dhe të jetë në dispozicion të ekipit, apo mbase në disa situata edhe në tribunë, apo edhe vetëm që të jetë pjesë e ekipit dhe ta ruajë qetësinë e tij që të mos e shqetësoj grupin nëse ai nuk është i kënaqur me trajtimin momental që mund t'i bëhet atij. Dhe këto janë vlerat që ne duhet t'i gjejmë, këto janë vlerat për cilat ne duhet të luftojmë. E di që mbase gazetarët mund të flasin për kualifikimin e Katar, të ndrojnë, të shpresojnë diçka të tillë, edhe pse është shumë e vështirë, por për mua këto vlera dhe gjetja e këtij mentaliteti janë goxha më të rëndësishme tani për ekipin. Nuk mund të flas nëse mund të jemi trajneri i ekipit pas një viti apo pas 2 vitësh, por mund të flas se unë jam trajneri i ekipit tash dhe puna ime do të fokusohet këtu dhe unë do të jam i koncentruar pikërisht në këtë formë punës dhe në këtë formë për ta rikthyer skuadrën në nivelin ku ka qenë dikur. I will explain perhaps anything very important for me now in this time. It's a difference between the situation of a player in a club or in national team. In a club, a player signs a contract. He receives money every day. It's his job. He must do the job. And so he can receive the money. In the club, at the beginning, the club said, thank you to sign.
Thank you, Mr. Messi. You come to PSG, not in City. You come to PSG. Oh, we are happy. Thank you, thank you, thank you. For the national team, it's a contrary. It's a contrary. It's an honor to be here, and the player who are here, we will be here, must say thank you to take me. Thank you. The player must say thank you. It's an honor for me to play for Kosovo. And not the contrary, that's mean, oh, please come with national team. No, no, no. And if it's the idea for me to change the mentality. And at the beginning, I haven't never such problem. Now, situation, okay, the man is a man. Do ta bëj një sqarim për mënyrën se si e shoh në qasjen e futbollistëve në ekipe, përkatësisht klube dhe në ekipin kombëtar. Në klubin mbas është situatë kur lojtarët shkojnë për të bërë punën e tyre, thjesht paguhen për atë punë, duhet ta bëjnë punën dhe në shumë raste klubet mund të jenë ato që i falenderojnë lojtarët që kanë zgjedhur të përfaqësojnë një klub, siç mund të jetë rasti i transferimit të Messit në Paris Saint-Germain apo Manchester City për shembull, dhe pastaj kemi shumë falenderime për Messin që ka zgjedhur atë klub ose edhe raste të tjera të futbollistëve. Mirë, po me ekipet kombëtare konsideroj që duhet të jetë e kundërta. Konsideroj që lojtarët duhet jenë ata që duhet jenë falendërues që kanë marrë rastin për të prezantuar një ekip kombëtar, për të prezantuar shtetin e vet, duhet të ndihen të nderuar që kanë një mundësi të tillë. Dhe ata duhet jenë njerëz që duhet të thonë faleminderit. Në fillim punës time këtu asnjëherë nuk kam pasur këtë problem që me lojtarët dhe me dëshirën e tyre për të përfaqësuar vendin, sepse gjithë kanë qenë shumë të nderuar për qendrën e ekipit kombëtar. Mirë, po njerëz jemi, kohët ndryshojnë dhe mbase pikërisht këtu duhet të jetë fokusi për të ndryshuar sërish ne dhe që të kthehemi në atë situatë ku lojtarët duhet ndihen të nderuar që janë pjesë e ekipit kombëtar. Të përmendje mentalitetin fitues, a ka zgjedhur kohën të dur për të kërkuar të rezultate pozitive pasi do të luajë kundër Gjeorgjisë, do të ketë dy ndeshje që ndjeten shumë vështira në Prishtinë. Pra është koha e dur të kthejmë rezultate pozitive, a ka zgjedhur momentin e dur? You have been talking about the mentality, about the winning mentality. Do you think it's the right time to try to change the mentality, because we have some very important matches? We play away against Georgia, then at home we have two very hard games against Greece and Spain. Do you think it's the right time to try to change mentality and to bring back winning mentality into the team? If we cannot change this mentality, we will have no chance against Georgia or against Greece or against Spain. Clear for me, clear. It's the reason, because I need to convince the players to change the mentality. It's the reason, the first reason now, immediately. Pikërisht forca e kundërshtarëve është një prej arsyeve pse ne mendojmë që tashmë ka ardhur koha për të ndryshuar mentalitetin, sepse nëse nuk e ndryshojmë mentalitetin, nuk do të kemi asnjë gjas, as ndaj Gjeorgjisë, as ndaj Greqisë, as ndaj Spanjës. Prandaj për këtë arsye kemi vendosur që të provojmë prej tash që më duhet të vinë futbollistët që duhet ta ndryshojmë të qeshëm mentalitetin në mënyrë që të kemi ndonjë gjas ndaj kundërshtarëve që i përmendëm. A është një presion? A të një presionin e kritikat vazhdueshme që po merr vazhdimisht? A mund të lidhë armia e tij me këto tri ndeshje që ne kemi? Do you feel any kind of pressure? Do you feel any kind of pressure from the critics that are addressing on you? And do you think that your future is connected directly with those 3 matches of September? Your future as a head coach of national team? I am coach since not 2 years. That's me critic. I must accept the critics. I must live with the pressure. Pressure is good for me. Pressure is good for me. I live with pressure. And I think I can be better with pressure. Perhaps. I need perhaps more pressure. Unë jam trajner i ekipit kombëtar për më shumë se 2-3 vite, prandaj është e qartë që më duhet të pranoj kritikat dhe duhet të jem i mësuar të jetoj me kritikat, sepse është pjesë e punës së trajnerit. Secili trajner ka shumë presion dhe për mua kjo është diçka pozitive, mbase mua më duhet presioni dhe me presion bëhem më i mirë dhe mund t'jap edhe më shumë nga vetja, kështu që jam absolutisht i gatshëm të jetoj me presion dhe të punoj me presion.
A të një pyetje shpejt? Okej. Është përmend se mund të emërohet trajneri i Zvicrës. Nuk ka ndonjë një gjë të tillë, por po të kishte mundësinë ato talente Kosovën për të shkuar te Zvicra, pasi ka qenë edhe trajneri i moshës së 3 të Zvicrës. You were a possible candidate of Swiss national team. If you would receive an offer to become Swiss national team head coach, does it mean that you would let Kosovo and continue with Switzerland? A ka pasur diçka të vërtetë? Was there anything true? I was on the list with Arsène Wenger, with Löw, with Donadoni, with Ranieri, with Favre from Dortmund, with Fischer from Berlin, with a lot of candidates. I was on this list. It was an honor for me to be on this list. Kam qenë në listë me trajnerë si Arsène Wenger, Joachim Löw, Robert Donadoni, Lucien Favre, Urs Fischer, në trajnerë goxha të dëshmuar, prandaj po unë kam qenë në atë listë, por ka qenë një listë e gjerë dhe për mua ka qenë vlerë që të jem në listë me emra të tim, me trajnerë të tim. Por ato talente Kosovën? The main question was, would you let Kosovo to go to Switzerland if you would get the offer? Because you are Swiss, you will work with Swiss Association. I was on the list and they have decided for Murat Yakin. Okay? And I am coach of Kosovo with a contract and happy to be here since more than 3 years. And I am ready for Kosovo. Unë kam qenë në listë, ata kam vendosur për Murat Yakinin, unë vazhdoj të jem trajneri i Kosovës, kam kontratë me Federatën e Futbollit të Kosovës, jam këtu për më shumë se 3 vite dhe jam shumë i lumtur që jam pjesë e Kosovës. And if we can laugh a little, you must ask here, because one journalist I have read in the most important newspaper in Switzerland that I have say no for Switzerland, I stay in Kosovo. That's come from journalist here in Kosovo. I don't know, but it was... Dhe nëse mund ma hidhen një pak, në base mund pyesni gazetar nga Kosova, sepse disa media prestigjioze zvicrane kam lexuar që janë citu gazetar nga Kosova që kanë thënë që unë kam refuzuar kontratin e Zvicrës dhe kam vendosur të qëndroj me Kosovën. A vazhdojmë me pyetjen tjetër? Gjatë fjalimit tuaj e përmendur shumë fjale mentalitet. Çka në qoftë se nuk ndryshohet kjo dhe vazhdohet me avazën e vjetër, se do të jetë hapi juaj jashtë? We have talked a lot about changing the mentality. What if you will not be able to change the mentality of the team and the team will continue as it was lately? What will be your next step? Clear. It's to request more, perhaps, to be perhaps harder with the players, to change perhaps my heart to coach, as coach, and there is no miracle also, no recept. Oh, now we change the mentality. Turn, okay, and we change. No, it's impossible. But to push more and to fight more, but perhaps with some players or with the team, I must speak, but how I speak, it's not only words, it's also my behavior with the team now. And clear from now, this first training this evening, okay, it's not easy because travel, play, yes, play, don't play, okay, we must do training with for this player, for this player, for this player. But from tomorrow, for example, or the first theory in this night, I will be clear for the team, and I can do that. I have, okay, I am not the very, very young, but I have the possibility to be hard now, and perhaps I have had success. I like this team. I like these players, and sometimes it's the same if you like your son. Sometimes you must be harder with your son or your girls, and perhaps it's time for me to change a little my mentality, because but that don't mean it was not good.
we have had success with this family, with the pleasure to play with this team, to give pleasure to the players, to play a good football. It's my way. But sometimes we must change a little. And now it's time perhaps for me to do that. I will try. But one time more. I am here after I am on the bench, and the players are on the pitch, and they decide. And they decide not for me. They decide for Kosovo. And it's the most important. Not my future. Not my future. The future of Kosovo. It's the most important for me. And I will fight till my last day, when I don't know. It's not a problem. And this pressure is good. Saving. You can see perhaps. Maybe I will be able to translate all this. Absolutisht, në base do duhet shkoj pastaj në një hap përdej që t'jem edhe më jashpër, që t'jem edhe më kritikues dhe në base në disa raste ta humbi zemrën si person dhe që të mendoj vetëm si trajner me futbollistët, që të kërkoj më shumë për tyre, që t'jem më agresiv ndaj tyre në situata të caktuara, base duke filluar që nga stërvitja e sonte, edhe pse në stërvitjen e sonte nuk do të jetë lehtë, sepse kemi situata të ndryshme të futbollistëve, disa që kanë luajtur dje ose par dje, disa që nuk kanë luajtur, që një kohë pak më të qatë dhe do të jenë më të diferencuar në grupe pastaj rëndita e udhëtimit, por në base që nga teoria jonë e sonte takimi një parë me futbollistët duhet të filloj të jenë më kërkues, më ngulmues ndaj tyre për ta përcjellur më pas këtë edhe në stërvitjen e nesërme. Ne kemi pasur sukses dhe mbas me kohë në disa raste kanë qenë më i urtë, më i butë se sa që duhet me këta lojtar në disa situata, mirë, po mos harrojmë që pikërisht në këtë formë ne kemi pasur suksesin që kemi pasur, kurse tashmë jemi në periudhë tjetër dhe kërkohet edhe nga unë që ta ndryshoj qasjen time. Nëse mund ta përshkruaj më së miri, këtë mund ta përshkruaj me faktin që edhe në familje ndodh kur në disa situata nëse babai është shumë shpesh më i urtë dhe më i butë sa që duhet me fëmijët e tij, ata mund të mos jenë nivelin e dur, prandaj duhet gjej momentin kur duhet jemi më të ashpër me ta, që të kërkojmë më shumë me ta, dhe mbase është pikërisht një situatë të tillë dhe tani me ekipin kur duhet kërkojmë më shumë nga futbollistët. Mirë, po mos harrojmë, unë mund të flas këtu, unë mund të flas nga banka, por pastaj në fushën lojtarët ata që duhet ta implementojnë gjithë ato që jemi marrë vesh, dhe janë ata që vendosin se cila do të jetë qasja e tyre e vërtet, por ata nuk e bëjnë një gjë të tillë për mua, e bëjnë një gjë të tillë për veten, e bëjnë një gjë të tillë për shtetin cilin e përfaqësojnë, e bëjnë një gjë të tillë për kombëtarin që e përfaqësojnë dhe jo personalisht për mua. Po. Alicalikum nga Digital. Desha të di për këto problemet që trajneri për herë parë po ish përfaqësuar para publikut me futbollistët, kur kanë lindë realisht edhe pse e zgjodhi tash momentin për të i drejtuar publikut. A do të ishte më mirë që këto probleme të zgjidhte me futbollistët dhe jo të drejtohej publikut, sepse na drejtohet ne me gazetarë, këtu po flet me 2 milionë kosovarë. You are talking for the first time about this kind of problems with the team, so I would like to know since when the team has this kind of problems with mentality of the players, and why you have chosen now to talk publicly about those problems and to start to try to change them from now. It's always a time to do. Till now, okay, we have had some if we see exactly. We have had a good first Nations League, after a good, very good, also we can say, qualifications for European Championship, and after we have had this a little before COVID, and little before Macedonia and after Macedonia. It's football also. We must accept such situation. Është gjithmonë koha e dur për të provuar për zgjedhur diçka që nuk ka ecur mirë më të mirë të mundshme. Ne vim pas një periudhe kur e thashë edhe disa marrë që kemi pas një periudhë të suksesshme siç ka qenë në faza e parë e Nations League, pastaj kemi pasur një periudhë shumë të suksesshme në kualifikimet për kampionatin evropian, kemi pasur paraqitje vërtet shumë të mira, dhe më pas ka ardhur një periudhë pak më turbulente për ne që ka qenë po ashtu ndërlidhur me Covidin, por sidomos pas ndeshjes me Maqedoninë në cilën kemi arritur të kualifikohemi në kampionatin evropian.
And I think now we have had a good example in European Championship, how it's so important the mentality of the team. And for me, it's time to speak with the players and to find again a very good mentality. I think it's time, only time to do that now. Dhe për mua kampionati evropian ka treguar në mënyrë më të qartë mundshme se sa e rëndësishme është që të ndryshohet mentaliteti dhe ne kemi mund të marrim një mësim të mirë nga ajo, prandaj vlerësoj që tashmë është koha kur ne duhet të bëjmë një ndryshim të tillë mentalitet dhe të kemi qasje tjetër, konsideroj që kjo është koha e duhur për një gjë të tillë. I learn always. We must learn always. And in the European Championship, what I can learn as coach or as man, which teams were the best team? The best football players, the best tactical way, the best physical way? No, it was the real teams. Denmark, Italy, Spain, they played together, and that's mean we are Kosovo, and we must learn. We must be inspired because with the very good behaviors. We haven't learned a lot of things in this European Championship about new tactical, more defensive, more transition, more possession. No. It was here. If you see team as for example, Denmark was a very wonderful team, but team, always team. And now we must find again a Kosovo team. Unë mësoj gjithmonë dhe kam provuar normalisht mësoj edhe nga kampionati evropian, dhe ajo që kam arritur ta mësoj më së miri nga kampionati evropian ka qenë se cilat kanë qenë ekipet që kanë lënë më shumë të përshtypje. Ekipet më të përgatitura në aspektin taktik, në aspektin teknik apo në aspektin fizik. Jo, konsideroj që më shumë të përshtypje kanë lënë ekipet që kanë qenë më së miri të përgatitura në kokën e tyre, në mentalitetin e tyre, që kanë qenë ekipet vërteta që kanë luftuar si ekip, që kanë punuar si ekipet siç mund të konsiderohen Danimarka, Italia apo edhe Spanja. Nga kampionati evropian nuk është që kemi mësuar diçka të jashtëzakonshme për vendosjen taktike të ekipeve, për lëvizjet e tyre, për të qenë më shumë defanzive, më shumë ofanzive, por kemi mësuar diçka të jashtëzakonshme për mënyrën se si janë paraqitur ekipet në aspektin mental, se si kanë qenë të lidhura si ekipe, se si kanë funksionuar si ekipe. Dhe një prej shembujve që më ka lënë shumë përshtypje mund të jetë ekipi i Danimarkës për mënyrën se si janë shfaqur në kampionatin e fundit evropian, prandaj kemi mësuar goxha shumë nga ky kampionat në këtë aspekt. Në pyetje për Leart Paçaradën, dim që në krahun e majt, në mbrojtje kemi probleme. A ka ndonjë diskutim pas atij vendimi që ka marrë Learti? A question about Paçarada. We know that on the left side of our defense we have some problems. Did you have tried to speak with Leart after the decision that he took after the matches in March? No. He has decided. If you have heard what I say now, what I said 10 minutes ago, you must understand. I like Paçarada as player, but his behavior, he has decided only. He has decided not to come with national team. And it's not my role to come, oh please come. No. Jo, nuk kemi biseduar me Paçaradën, nëse keni dëgjuar çfarë fola 10 minuta më herët, mbase mund ta kuptoni pse nuk kemi biseduar me të apo me ndonjë prej futbollistëve të tjerë. Është vendimi i tij, ai ka marrë këtë vendim, ne kemi respektuar dhe nuk është roli im që të lus asnjërin prej futbollistëve të them o të lutem apo të luajmë me ekipin kombëtar. If he decide to speak with him, no problem. He can come. No problem. He can come and I speak with him. Nëse ai konsideron që është momenti për të diskutuar ndërmjet nesh dhe paraqitet për të kërkuar një diskutim me mua, atëherë absolutisht nuk kam asnjë problem dhe mund të diskutoj me të dhe mund të shohim se ku mund të na drejtojë një diskutim i tillë. A më një pyetje dikon? Ja, tribuna tash.
Po jenë edhe gazetar tjetër. Jo, po I kërrej për Po jenë 40 minuta që ka nisë konferencës. Albert Pyqe për Kosova Brezit. Kjo paraqitje me vetë besim e trajnerit ku duket ndaj ndryshoj edhe I pyetje tjere gazetarëve të cilat është një reflektim I trajnerit që ka gabu, domethënë nuk e ka vënë që dritë për skodra para parkesh për ndeshjet e para e fundit që I ka zhvillu, edhe nëse I kthehemi pak aspektit teknik, kjo fryma e reja do të shihet edhe në ndonjë ndryshim të skemë, edhe pse nuk është thuper nga Grisha. Tash ka dhe pyetje. Cilën më bë fare? You look very confident now, and you look much more with a confidence now. Does it mean that you are reflecting that you were wrong on the past with the behavior with the team and with the mentality the team had on previously? Does it mean that you are reflecting that you were wrong and now you are willing to change it? Because you look much more confident now. It's not a problem of confidence. It's a coach must think every day, every night, every minute about the team, about what is the best. And I heard now Bernard Berisha. I have spoken with Bernard. It's the same. It's the same problem of mentality. I have spoken. I never guarantee a position in the team. And he cannot live without this guarantee. He feels not good. That's okay, no problem. But no, I don't change my mental. Nuk është çështja e kthimit dhe besimit apo mungesës së besimit, mirë po si trajneri duhet gjithmonë të mentosh, duhet të reflektosh, duhet ta kesh qartë se cila është situata aktuale e ekipit dhe të provosh të përshtatësh pastaj në bazë të asaj situate. Prandaj kjo është ajo pjesa e reflektimit, të dëgjova duke përmendur emrin e Bernard Berishës. Ajo që mund të them për Bernard Berishën është që ai kërkon garancion për pozicionin e tij në ekip dhe kjo dëshmon që mbase nëse flasim për këtë mentalitet që po provojmë ta instalojmë te ekipi, aktualisht nuk mund t'i garantojmë jo vetëm atij por askujt pozicion të qartë në ekip dhe secili duhet të jetë I gatshëm në çfarëdo roli për ekipin dhe kjo është arsyeja pse ai nuk është tani aktualisht. Beati bune ty marrë tamo. Jo, se jo zat A keni folur me kapitenin Samir Uikani, është afër të angazhimit në klub? Have you spoken with Samir Uikani? Is he close to find a new club because he's without club now? We hope, yeah, we hope. We wait till Monday. Yeah, Wednesday. No, Wednesday. Yeah. Wednesday, not Monday. Monday. Till Wednesday. Yeah, clear. It's the same for Kriaciu, it's the same for Voccia, it's the same for Baiselmani. We have some. It's the same for Samir as well. Ask about him because he's invited, and the other players not. He's a goalkeeper. It's perhaps a little different in a different situation as for a player. For example, he hadn't played last season, but the game, for example, against Spain was not so bad for a goalkeeper. But clear, if he don't search, he don't find a club for the future, it will be not easy for him. But for this meeting of the team, okay, he is in the same situation as some player, and we hope he can find a club and now to be with us. Po presim dhe po shpresojmë që Samiri do të ketë një klub 3 deri në përfundim të afatit kalimtar. Faktikisht është situatë e njëjtë për të, për Egoran Kryeziu, për Idris Bolsen, por mbas edhe për Destan Bajselmanin. Dhe nëse koncentrohemi të flasim për Samirin për arsye se ai është këtu, duhet ta kemi parasysh që ai është portier, situata me portierët është pak më ndryshe. Nëse mund të marrim shembull nga sezoni I kaluar, Samiri nuk ka luajtur me Torino, nuk ka qenë duke luajtur me Torino, por konsideroj që ka pas paraqitje të mira me ne, sidomos ai ndeshja me Spanjën, nuk themi as pak që është ndeshje e keqe. Prandaj është qartë që nuk është situatë e mirë kjo që në cilën Samiri është, mirë për shpresojmë që deri në fund të afatit kalimtare do të gjejë një klub në të kundërtën do të jetë situatë goxha e vështirë për të dhe për ne për grumbullimet e ardhshme. Mirë, por për këtë grumbullim, ndonë është pa klub, ai është situatë pothuajse të vështirë me disa futbollistë të tjerë që janë me klubi dhe janë me ne këtu. Atëherë se nuk ka pyetje tjera, ju falenderoj shumë që jeshit pjesë e konferencës.
Thank you.